Hajde, hajde. Qishtu? Qe, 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 qe. Zoj, mos je tu dasht me m'gju n'bunar. Jo, bre, Halil, një surprizë ma mirë, ajo surprizë, ajo ka kalu mo, kum dosht kur kum dosht. Që brek si tu? Tushin. Ti ja ez bre budalla i thivë. Veç pak, Halil. Zoj. He. Mos jam... Jo, jo, mirë, mirë, je, he. Pasha, zoj, të ndë me m'gju n'bunar më duke. Jam tu duk. A po dukna mirë, tësh? A po dukna mirë? Shumë norë, perfekt, je. Halil! Ja. He, ka dalë se, ka dalë o but. Qa po bre? O, lo, pe që knese për të shkel keri, o bu... O budall! Hec, a thash, hec përpara! Kush ma, kush ma hini? Tushi! Tushi t'mrrini, hec, hec! Hec! Oj, zuj! He, Halil! Pasha zotin zuj, i zgjidhi sytë. Ktheu ka une. Qe? Ka une, Halil! A, qe? Ky edhe shurdhan more kuka s'pënika. Halil, ngëje zoni i zojës ka të vjen. Halil. Oj, krushnje, oj, krushnje, se ty as surprizë nuk do të me të bo, bre. A je gati me po diçka? Po. A mja qelë ta? Hajde mos e po të kallzoj edhe nja 2 minuta me nejt qështu në flej. Që Halil? Jam mësu në terë. Dik. Ma mirë. Ma mirë ti më sheli sytë. Pse, qa që jo, jo, jo. bukura, ka sa shumë. Nuk po i rezistoj bukurisë tënde. E di jo, Halil. A din si kush jam ly? Inshallah s'më del që ke po me natë. A din qysh jam ly, Halil? Si çika të reja që po lyhen. Po dhe po fshi një herë buzë. Oj, non, a ki hongër karminin e ki ly buzët? O, çfarë shihet mirë, e ka e ko me dredhë. Po veç, helvam të kanë bo me karmin. No, s'ka gojle, e kom hongër, pse... Halil ma shtire gishtin hun! Kuj ko bre buzë? T'ja fshi buzë? Po po që ty që, a ja fshi e ka. Ja fshi Po Halil, që, heke tash ato. Heke se mi ke fshi. Që mu ke bo kështu si ma qërë? Ha? Edhe dhamë t'i kom ly. Po dhe edhe dhamë t'i ka ly. Po. Si sa e bukur nona. A, surprizë! Që tash pe kuptoj në çfarë surprize ma ke bo. He, Halil, haj. Je ly te Milja, je ardhëm ke marr. Po ja ti po Jo, më Nuk më ka ly Milja, unë jum ly vet. Po dhe di se ty baja që është të lyn. Vet jum ly që Jo, Milja, të thot ka ly. Që Halil? Milja është make-up artiste, po të lyn Milja ti që shto. Ajo është bo. Edhe unë jam make-up artiste. Mos ka ly tu. Jo. Ti make-up je, veç artiste jo. Po, po, jam edhe make-up edhe artiste unë. Halil, a po vjen, ka me ta kallzu një surprise. Qëra Halil, që tu kum ardh te Milja. Po, edhe... Po, di këto, këto i na orë 100 herë, na. Halil, 104 herë. Halil, Para se me një surprizë, s'du po, për veti shka. He. Hajde ma qëtu. A dush mi kallzu babës që më ki bo mu bodyguard ajo, sa los mi ka po tesha që mi ki vesh. Po ka dal për një herë, më ka dal me s'i kallzu ti. Okej, okej. Po, shaloj, pe katuni dej, që të në Suharek, Erdha me sy mbylla sa. Po, edhe në kom kena ardhë. E, a po sheh sa mirë është me kalu ti ko me familjen tone. Si me pas dal me bo piknik, njejt, njejt i bjen. Halil, e kam një, një diçka me të kallzu. Kështë jam policia, vallaj. Se be Halil, Ja, habita se vetë be në Halil nuk po m'len asnjëherë mu gëzu me të kallzu një lajm deri në fund. A, një dërëgjuj, ajtë thoj. Qyre, Halil? Mëse... Qëto mi këqyra? Qëto ma ke po surpriza? Po! Ban bebre? Po! Ka! Ne! Barë, rrët. A po të pëlqen? I pas ke gri thellët pa ka jardë. Jo, bre, jo, A, jam pa, pa pa, lo, pa, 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 Halil. pa, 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 pa. I kum ly me llak të thejve. Zoj, ku ma morë këtë kerr. E kum, e kum ble, Halil. A gjë që ma Se nuk e di, Halil, a din ti se unë e kum bo pare. Kum bo shumë pare. Po, qysh ja. Për një me e kam. Mëso tu shi ban femën edhe ti ke me bo Pasha ty! Po ku mu ti more ti be pare, ku ku ma me Po unë qito, po du me ta kallzu qitë surprise, po du me ta kallzu. Po jo, në pishe Po ti surprise, s'po le me ta kallzu surprise. Kerri po m'pëlqen, po të kallzoj këtu. Po nuk është i joti! Peugeot janë të mira. Nuk ta kum ble ty, Halil. E kujna o ky? Edhe nuk është Peugeot, po është Suzuki. A Suzuki? Po, Suzuki. Se më do Peugeot. Audi Suzuki tjetër Peugeot. Po dhe Suzuki. S'ko Audi Suzuki, veç Suzuki. Jo Suzuki, po Suzuki. A di që ka met emni Suzuki? He, Halil. Më su kështet në kerr, Kanë se po ma gri. Sikur tash jena unë ti edhe Tushi. Po? Ti ke thot Tushi që ka blej Suzuki. Po. Po. Edhe ka u shku Tushi me blej Suzuki, ka harru u kthy. Po. Ka thonë që kam ke thot bre non me blej. Ti i ke thonë, o, e je konë tu hongër diçka. Po. Edhe i ke thonë, o, sucuk. A pe din. Edhe ky ka shku, sucuk, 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 sucuk. U shku në shitore, i ka thonë, ama një sucuk, ja kanë dhonë një qësi Suzuki. Edhe u ardhë. Qashtu i ka met emni Suzukit. Pej Suzukit, do me thonë fjala Suzuki rrjedh nga latinishtja e lashtë Suzuki. Suzuki do me thonë në shqip përkthehet Suzuki. A zoj, a i të furite unë paka? A? Ani zoj u kry që tani do të ngoj përsëri. Halil, pse po më thu që unë... Pse po më thu që unë s'di me fol? Po jo bre zoj, kjo është shembull. Do me Unë di me fol shumë mirë, Halil. Këtë shkronja di mi theksu. E di zoj, e di zoj. Zoja, po më kallzo që mo ti ke bo, se nuk kam shumë kohë, kam shku, është vërrimi në 4 set, Kërkon falje. Të kërkoj falje. Ama kështu sinqerisht, koj! A, fal! Okej. Fal, tash mos Çka kesh tu i kallzu Betosh? Ke tu i kallzu që e bo multimilionere. Kush u bo mut? Jo mut, jo multi. Qysh pi thu, qysh pi thu nonës mut? Si tha, Qysh pi mut. thu nonës mut? Mul- Nonën do të mi që dosh, bo. qeno! Çka kum I thonë? ki kallzu pare që ki bo. Kush ka bo pare? Ti marë. Kur më Po Allohin. Sa pare i ki bre? Ku i kam? Ku i kum lon? Qëro investimit. Kush o interesimi tash tosh? Investimi. No. Cili investim? Po, ka bo. Pasha zotin Halil, as një nuk e një me Kush e- investim. kush E- investimi? E një Gunin, e një Shaipin, e Hajde një... investimi, kush o investimi? çka? Investimi, kush o investimi? Kush o investimi, po të tham. O, ti bo, po ti shko investimi. Halil pasha ty Që nuk e ka di. qenë lokal, nona që shpa e së investimi. Është, më në moshkull. Ha, më marrë është më bukur. Emën ani, emën s'ko gojle. Investim ja duhet me thonë pro. Investim ja. Ani. I Se- e. No, kallzoj babës që ke bo investim, je. Halil, Kush e bre që ke investim ja e kojtu? për shka më prunë bre Halil që to? Uj zoj. He, Qërë se do me ma plos filmin që tash. E, je kesh... të gjiru felë, ma? Po u më dollë. Për një me, ha? Kesh në shpi. Po? E mora që të farë pelhure. Ma qitë e ka syt. Qështu? Tak, mi mshele syt. Ti mua. Ti mua i ljup. Dhe e kam një surprizë. Erdha, më the ta kom ble Suzukin. Unë e herë këshu Peugeot, po të kallzoj drejt. Ka, Halil, më ke ble kerra, po s'ke pas be nevojë bre Halil. Që dura? He. Kalefsh mirë, se nuk kam kohë me up me budall. Haj. Zoti qare një u bo. E për shka më kom pru, kom ardhën e këtu, për shka na prunë? Non, ki ardhën mi kallzu babës që ke qel lokal një poshtë, një nalt. Lokalet i tua. Halil! Ku ku për mu? O Halil! O para se më kujtu! Ku ku më rone, ku këna pas tranu? O, nuk kallzu. Halil! Ta shvja, ta shvja, që. Hajde, Çka babë. të kujtu? Më kujtu, Halil, çka kom pos me të kallzu? Qyre që po e tham? Po Më nuk me se më të hyrë se Hajde. pasha zotin harroj. Halil, kum bo qasi që po thët kjo Ke investimi. bon ndeshje. Më se më dërhy se pasha zotin e harroj apet, edhe me harru të lomët shkil kiri, për të kallzoj. Investim, ja, bo. Kum bo investim ja une, Halil. A din çka kum bo investim ja? Ha? E kum ble qitë lokal edhe lokalin nalt. Po bre, ke ble lokalin e Milës. A e budalla? Pasha Halilin po! Do të mi shit krejt çka i kem katën edhe kushërit do të mi jep, do më thonë mi shit për mi ble ti tankit lokal, o budall. O i lup. Halil, E ka ble, A di sa puna u bon? bo. E ka ble, Halil, bo. E ka e ble, bo. kom ble për tham. E ka ble, bo, bo, unë e di. Edhe a din kanë e kum shtin pun? He? E, Si make-up artist e s'kom desht me ndru, se në Suarek nuk kom atë mirë. Njo edhe, jo veç në Suarek, po në Kosovë s'kom atë mirë. E, e kum shti Milën. Po, valla. As ka me të Më ka lyp pak shtrejt, po s'ko gojde. Nosht, amo po të kallzoj punat hec. Po, A din, a e, shiqore? S'është shumë Që e shtrejt, që Halil, për shembull 50.000 euro në muj mi a dho, nuk është shumë Kur je shtrejt. pas lyti për një ditë grove. Po, Edhe unë tu bo hajgore dhe Allah hile lyne edhe tushin. A din? po, Edhe se këta janë shumë serioz. po, e Po, vërtetë. a din hatri se E vërtetë, na kanë hatrin. jena shumë serioz, Po, jena staf. Ma patën marrë tushin me ly. Po. E lytën. Shkum ditë grove atje, pasha zotën dy por mësit më kanë orë për ty. Për Se çik ma thëshin. ftoj, she. Ja, Për ba, çik, më lëshin gjohë çik, qash Ko mirë dide, ti vish mi ajo, pa i kur t'kish një atë s'ko gojle Jo, tani pëse mo. s'ban, bën pidera. Shka o? Pidera, po. Qaj vjen ajo, der. Der, bo. Ka, ka. Halil, E. A po don me të shku me ta kallzu lokalin? Po këtu jam konë mrena. Po, poshtë e ke po, s'ki nevoj me hi mo me këqyrë. Po, a? Poshtë nuk, s'ki nevoj se edhe ka shumë ngroh, Halil. A dy kate ke po frizerë, Po, se kam shumë punë për momentin se është bajr, u kry bajrami, a din kum pos në ekstrem punë. A tash vin gërbegjia, po të kallzoj drejt. Që tash ka shumë dasma shumë fejesa. Po, po, be, be, po. kishin bo si vjetë tonë kanë mu martu. Po, edhe për që ata tani unë e erdha qëtu e murra, a din, këtu ka, ka klienta, po po qoj direkt në. E kam një plan. He. Që të milje si to mos e ndrë. Po? Që atje që të tushi. Jo, mëre për shka? Po, mu di që jena familje. Tushi, zoja, mu që atje në qësh lem Halili. Jo. Se kur të vinë gratë, që më lyje, shohin emnin tem atë, ta na hinë që të. Po, e, ke, e, e vërtet është, po. E, kanë zoj hopta sënë. A po shkojmë? Ku? Mrena me hi, po që të jam kollë, ja, ja, që është mrena krejt. Ja, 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 ja. Se be Halil, se Halil ta prish çdo surprizë. Ani dhe, hongra mutin pak, qa me bo tash? Pse Halil nuk mund t'i asnjëherë pa i përmen gratë, për shka? Po, a, a unë lokali i grave i burrave që të I grave, o po s'ki nevojë ti mi përmen gratë! Ani vin? Ti e kin... Ndalune Halil se pasha ty. E pasha mu, o na dy jena martu. O pasha ty e pasha mu, o nga një jom dashuru. Ta, tej, kry. He, unë kry për përmenin s'pëtakona, Mës ma, e, kum harru senin ma të rëndësishëm, ma kryesor, ma ta kallzu. Ha? Hajde, sillë, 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 si çka po duket? Si qebap. Hajde sille dhe Që e mirë? Sille dhe Hajde, sillu. Si dyner në fund që u harxhu e kanë gry krejt e u met veç edhe në fund. Ja, gabim. Hec, ama të është durën. N'dash me ardhë nalt, hajde, mos dash, kur sët me sti Po, pofsha. kry. Hec! U kry. Ah, po të kallzoj kjo me shtu investime, mu kom me më kollë krejt, kom me mytë. Hec, tush hec. Për zolli. Hajde, po të shkoj, te kqyri që ka bo lupa. Hec, tush, hec, n'dosht me ardhë, aj qeni let vjen, mos dosht mos vjen. A, pa, Se s'po ma qel derën! pa, pa, Për shka për të paguj? Qa ashtu? Në shele tash. E, tash Halil, që të... Am, am, Kqyre Halil, që të është bina. Bina, a, Po, a, veç- prit, He. prit. Do më thonë, këtu kanë me organizu koncerte, ti hyp në binë, ne jemi tre bukurosha. Që shu ka një që e kanë postë ata humoristat që i këshyrë shumë gjithë. Që ata janë ku, s'ka A po postë. më zhdryp poshtë? Kush Po ba? më zhdryp. Leve hyp të zotni. A tha në una zhdrypën, a Po, tha a zhdrypën po poshtë. zhdryp ti poshtë, Halil. ka Këtu ky vend është veç për mu. A, i që Edhe që, Halil, ku e kum lonë qeshmen këtu? U po m'plagos, ka Halil. qa e ke unë me që talti që tina, dilem me që atje poshtë. O, ky është ruja jem, bodyguardi jem, o ky. Që ke u bodyguarda? Ke u ku? Qa po kesh, o, o qërë? Që ke bodyguarda? Po, edhe? S'po ta mush synin, a? Hajde, une- Hajde tush, jepi. Që unë po du me të sulmu ty. Po. Vit pak, nale vit pak, ndër. Që ke bodyguardi? Po. Qe, qëre bodyguardi? Qëre shu plokat? Qëre shu plokat? Qëre body, bodyguardi? Ka me i bëdhve, bëdhve, farba. Shefi me sulmu. Unë jam bodyguard vetë për veten tem. Largojo. Ha, Largojo, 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 largojo. pasha zutin. Gjuj! Po të kalzë jeni komika. Ja, jeni komika. Oh, më lëndu. ku, ku për mu të Po çfarë bodyguardi mu ti ti ki? Ku, zoj ti për bodyguard të dosht me gjithë, ne o 2 metra o zoj, ne o zhvill, ju që si bodyguard. Po të hec ka biznisi mirë, me kom të more kenis, po të kalzoj drejt. Edhe je lyp për mrekulli, edhe bodyguardin e ki, E çfarë? për mrekulli. Për mrekulli. Do me thonë, Qështë? Qu, të është tash mësëm lëvez atje, qu veç pak? Qu? P- Para, qa është të rëni? Të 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 Öfti pöfti një sahan çifti kurta havë së shkolla të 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 Öfti pöfti një sahan çifti kurta havë së shkolla të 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 Mundesh me qelë tash gojën, Haler. Kjo është hobja jote, a? Kjo, po, veç një sekond, këto e baj për mësësh, Haler. A për mësësh 50-50 me Po, se ti e ki synin e keq, ti merr mësësh me njëherë. Quj valla bën sytë e mirë i kam qetë. Halil, tash unë e për... Ja, s'ka valla. S'ka. Sytë e pisit kur nuk do pos teje. E kjo këtë që është? Po a po më len të hohën e ta kallzoj. Se jam të desht me ta kallzu këtë lokalin ali fije për pe. Se a din sa kohën ma ka marrë deri sa e kum bo. Ja, qyre, për që e paske renovu edhe paske ndërtu, e paske dekoru. E, nuk besojshe në aftësitë mia. Po të kallzoj e paske bo. Qyre Halil, tash hajde që të mas pari për të kallzoj. A, që tu unë me ro me flejt. Pu. A po mi do të qato çizme? Që, që. Po, ko, Halil, ko, që po, të pushej kjo është është që, është tin. Hajde pak ma, veç pak ma nalt. Që është? Ti ule kryt, që është që. Të gjithë, të gjithë. Nali kamerat, nali kamerat nalt. Lup! He, a fol mo? U kry se s'flas mo. Ngëm veç pak tash. Tash Halil, që kjo pajisja që to është për UFO. UFO. Po, me s'mi me në orë në lokal. Po, ty është. Mu mrun që kjetë. Po, Halil, këto e kena për shembull edhe për fytyrë përdorëm. Po, a? Po, kjo qëtë në flokë më duket. E, Po, këto Halil janë do, do produkte do sene të fytyrës. e. Po, që me pastru fytyrën. Edhe që të me flejt. Edhe këto janë produkte të fytyrës. Dhe me thonë, kjo pjesa këto është për fytyrë. Me pastru, me bë pastrimin e fytyrës për kejt. A din, për shembull, Halil, ë, Po dhe kur nuk i lanë syt, vjen i lanë syt që të. po, Mirë, valla. po, qashtu, qashtu pi bjen. Po, E dhe kena s'kam edhe nevojë me- katalogun, dhe me këto thonë, për mi s'kam- këqyrë. Gëzuj. E, Unë s'kam nevojë mo mi la syt në shtëpi kur, sa herë du mi la syt, vi që Po, tu i loj syt. po, e vërtet. Apo Mirë, që valla. është tash Halil ta kallzoj pjesën tjetër të lokalit. Valla, zuj, me qef isha çu po po të kallzoj. Që Halil që kjo është pjesa ma interesante e lokalit. Qyre? Po zuj. He. A ke përgatit ndaj farë hymje? A e din këtu, po, po, tash ta kallzoj hymjen. A e din këtu shka ka Halil? Kur po merrem i qel. Edhe pak, jam të i përgatit. Edhe këtu me flejt unë. Po, Halil, këtu është për mi hek ë, kimet e hunës. Ju më repeti ai budolla. He. A dyso dhomin? Po në është dikush i hek, për shembull Halil. Që qëto ka bombona. E. Po, ama këto s'guxojmë një hongër një e derisa ta baj hapjen e lokalit. Ja, ja, kur ti bëj shopin e lokalit i qelum krejt. Që Halil, për shembull, ke qëto e derdhëm njënin hunë. E. Po, edhe e hekëm Qa tani këta? kimin e hunës. Mjalt. Kjo, po, mjolto. Mjolto, se shërbet. Varet. Mjalt. Po. Me Çka rrë- dush me tere? rrë një e hom son dhe mas dorë. Qysh dush tere? Qysh të Halil edhe kjo për shembull janë keq qëto, a din keq qëto pajisje, që edhe ato janë pajisjet me uje, me A di qa po sene. më pëlqen? Pas kanë ndriçim të Po. bukur. Po, e kena bo kejt me uh, këse farë sene, që shi thujnë Kejt këtyne. pink. Po, kejt pink është, Kejt drita, drita. po. Vitinerina që të e preshëm? Nuk e di se ko mundësi kam shumë kliente, tani nuk guxoj. Për Po. Nuk guxoj në me të Qysh, pru ki këty se ti, klienta- me një herë si t'vjen, ti ja qetë synin njonës, tani do të me të mytë Zuj, jam. Qu? ki, ki klienta për shembull që vinë e presin vitineri këtu, a? Po, E. po. Non, Unë kam shumë punë, Halil. non. Se din ti sa klientën e kom pasën e. Po halo se pas ke qelë, Zuj. Ani ide kam e pas. Çfarë ngjyre Po ta janë këto? edhe kë. A? Çfarë ngjyre janë këto? Kush? Kjo krejt. Pink. Qika jeme pink! A ki po? Ja. E kin këshore. Ka, në të shumë s'kam telefon, ma ka thy E kum telefonin. shtin zemër, Po dhe. e kum koll. A di tash, ki bo investime. Po mre, tash unë e Zoj, blej një të sot mirë. ka kushtu që E ke blej prej? një, a e din asi që është si mandarina. E Qa si blej. ngjyre kam e Sot blej. ka kushtu që ke krejt. Po këtë që kjo më ka kushtu 50 euro. Po. Po, Non, valla pak investim. shtrejt, po Ja, ja, investim. milin, milin e kam pak shtrejt. Po, a. Nuk është edhe shumë, është lirë, po jo edhe shumë shumë, 50.000 euro. Ja, bës ka ka shumë. A lokali më ka bo këtë shtrejt. 50 mijë milën a? Po, Ja, po alë po të vika. lokali më ka bo këtë këtë shtrejt. Në veta. Po, në është ja vlen. Shka ma në vit? Ja, në muj. Ja, Mu e po alë, kam. Po alë, po alë, po të vika. Po, ja vlen, ja vlen se për shembull milën do po, të se po, ja vlen. e ban punën e Edhe po mirë. të kallzoj ka pos na foka e. Halil, apo që është tash vish pak se e kam një, një asër. Sa Një, po më jep mu në në mujt, për? me flejt, qështu. Mu bo klient unë, me ne qështu, veç me flejt. Po tash Halil, për shembull mu nuk A është. përdes se diqysh unë e pesho vetën, shumë të na shkalun qëtu. Kë muti sigurim, kë, kë sigurim. Pa nuk po dal Ti e Halil shef, ball. ti e shef. Çfarë shefi muti tjeti? A nuk po dal ty ball që i burri jema. Po, Burri i pari zojës. a i pori. Po. Mirë. Mos jemi pori. Burri se dashnori tash ka atë Po dhe ja, ja kur ti jesh Po. businessman. po de. Po. Halil, a po del që atje ta kom kall, kam ta kallzu një, një dance. Dance? Po. A din shko? Me këcy babë. A, po edhe keni me këcy këtë. Po. Jo, jo, nana, jo unë. Ditë si vërim jashtë. Mshili syt. E, Ju mësim shilë, Jo, se pas kemë mshili po. syt. Hajt. Që bo? A, hajt. Tash tash unë e dalë kështu. Mshili ti syn, O, syt kryt. Halil. O, kry. A po më sheh? Jo. Bravo. 3, 2, 1, Halil, a je gati? Gati, zuj. Bazı geceler düşer diye hayalim pencereme Sanki ruhum beni nerede gözlerine düşerdi Sanki çaldım kalbimi yer Yine sen de gitme gitme Bugünüm de yarım emanet Razıyım her şeyine Bugünüm de yarım emanet Sanki üşüyorum Sen de gitme gitme Hayalim emanet A janë njës tash qenin aj sen? A, kësi që të rrejshu plok. A të pëlqej? Pa, zuj, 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 zuj. Në ke mahni. A ke mirë? Në ke mahni. Si të mos e që bajshi të... Që a do ta mësoj Halil? Qysh ke që ke? Shembull e ki, Halil që shtë e mondore Të si s'pe Edhe me këtë komën Tani e ki veç qëto që shtë mja bo Tani me këtë tjetrën O, budol, o, budol. Që të hapje do mi ba? Po, Me që të hapje kemi dalë mi prit me shterita? po, më shka ka lidhje Jo, myshteri, kur do për lokale. Kë- Kom desh me bo dhe urën, po zdi sa po më i rujo veç pak. Urën? Po, A, budol, o, budol. që? Urë që ke. Po, Ma shumë po më dukesh si fotele. A din, mu ulë kështu tak edhe me nejt. Kur s'ki vend për myshteri, kur ta herë sa shumë blok çun, ko mos më pas kësi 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 maniovra pa lidhje. Çu. po po shka më e o lokali tash ti jemi. Për që tash ti në lokal tan s'munesh me po s'ka kush budall. Jo. Mos e fut. Ani u kry, ban çka duhet. Çka duhet, çu. Qu që të jashtë. Qu që të jashtë. Qu. Qu që të jashtë. Ha, sigurim. Tush. E ma baj bëthën atje pa i mos më shkon erva. Tush që të jashtë ka t'jem. Alo, si- alo, si lon, si eron, hun leshti. Tush, pa e të kalzej veç pak dish kam dash. Pa e të kalzej se Edhe e herë di më unë. morë për të kallzej, e shti që tu ku ke me çatu mi oltat e Bob, rruj. thuj, hajde dolim njerë se. Thuj ka shumë femna poshtë. Edhe ky del. Hajde. E do në dhe Diku, se ko shumë femna, po më duke me s'kishor, edhe po të s'ka Rastisht mos ke sharda. Po, nana A di çfarë mini jeti? Ti je kësi min pacëll, i sa po lindur. Pa call, pa call. E bre boj buethën, e bre boj buethën. Mblyo pa e ti. Nuk e Zuj, hangëra. A jana. Po shallojnë. Ja, po dhe këtyre. zuj, Halil! që kjo që tu për çka është do burra, muj mi di. Që ki zuj. Po më doj ke valla. Halil këtu e kum lonë për shembull kur të lodhna shumë, se shumë ka me pos punë e di, e kum qere lonë bre, zoj, qa këtu ke mi bo, lo bre? komt, Qere- se po më lodhen komt po më ojen. Po më ishe edhe syt mi do. Po, e kam edhe si mikrofon. Bugënëm dhe... A? A, bu... Edhe punëtor të thirra, mos e dhez ujin, lu. Budall! Edhe punëtor, ta e thirr punëtor. Quhen të dhoma dënimit. Mo, mo, Qu, mo, hen të dhoma dënimit! A, ngam zoj, mo bre birë, mo bre mirë, mos e prek. A e thirr edhe punëtor, për shembull, punëtorja Fal, bo, fal, fal. Veç pak të deshe që cetër. Lusim konsumatoren të lajmërohet në Mikrofoni, ha? Deshe cetërin? Për shembull, e thirr punëtoren e qerpikëve. Punëtorja e qerpikëve në Halil. të dhoma. Prej sot. Po. E tutje. Unë e mbret. Si mbret i qysh po m'dobet qëtu. Veç urna. Halil, apo më len... Pse Halil nuk jetu më lonë sot as një fjallë me qu dhe në fund? Veç këtyra po më shkën që kjo. E, e ftojmë, Veç pak Halil, se e kam një punë. e ftojmë sigurimin që të Hec. vije të dera sepse kemi një mos Jashtë. Jashtë! Del për jashtë! Ja. Jam shela dere. Zoj, E pqela! a e pqele? Po, e Bravo. pqela. Që do e përdor edhe si mikrofon, mos harro. Po, Halil. Do me thonë... Tani Halil këtu, këtu, se qysh ka ka bo qeni, këtu tani Halil e kum bo për Po mon mrana? qeni junë. Mes ju më shë gjoma më mi bo me gishta! Halil, këtu e kum lon tani për thoj, a po të pëlqejnë? Po, shumë mirë. Që që shi kum bo? Mirë, shumë. Qëtu e kum lon për thoj me ardhë mi bo thoj. Pi baj vetën e, po, për mos m'u lodhë. A ke gjetë punëtore? Po, po, keti kum gjetë. Se më po ranë, ku a punëtorja e qërë pikve? Po, është tu ardhë. Më tu ardhë hamamin e hyrës. Ngëm zuj. He, bre, Halil. E qetë, ato në Instagram. Mu Milja më ka thonë që unë e kam të nimu. Po, një ditë të nimon, po qëtë në Instagram të Milja, se e kanë Instagramin viral ata. Shefën, se ka është po dës, kam i hek vetë. Ani, le t'i hek. Unë ja heki. Le t'ja hek krejt qel, le t'ja hek. Qel, hesh një krejt, presh një, bele hesh një dy vetë. Që u zati, po do po. Më që më folë para nënës, kështë ngëm. E qetë lajmërimin që na vyn një punëtore për qerpik. Po, e kum qitë Instagram. Ku e ke qitë? Instagram. Ku mund që Instagram, që ti Instagram s'ki të lezë. E ke qitë të Milja. S'ti të njo, e kum qitë valla. U kry, e qetë që na vyn, jo për U kon, u kon, Halil, veç pak ta gjoj farë ngjyre, u kon. A dhe besi qielli që sho? Po, po, pidi, pidi. Po, që aty e kum qitë? Zuj. Instagram. Për hajtë kohës biznesi ri. Hajër paçe dhe të t'kuftë për hajë. Po, pja vlejka. E vërtet, edhe Halil, a bese që këtë produktet i kam originale, i kam prej produk, produkteve, produkteve ma të mira. Ti mund të ranë krejt. Ngëm të është, si i produktet më të mira dhe i e shef dilë që të përpora leo mi kom. Po, Halil, hajde. Oh, qërë. Vëktes ma ujtë njerë. Po, veç pak se do të me mshel këto me, me ndishka me me përbi ujin. Ani, vëktes ma ujin. Po, që. Qa është, zëj? Qa është, zëj? Vëktes e mirë ujin. Se i kam qef me kon ujin nxehtë. Da, tha tjetër. Qa është, shef? E, shef, e, shef. Loj kon, çak, mos e një zonin.